Pas shumë peripecish, Radio Televizioni Publik Shqiptar më në fund ka zgjedhur drejtorin e ri. Të gjithë u qetësuan dhe duket se për televizionin e vetëm shtetëror në vend po fryn era të qeta, duke lënë pas hijet e korrupsionit që vuri në lëvizje spaku. Por jo të gjithë mendojnë kështu. Agjenti ynë i misioneve të pamundura ka një ide krejt tjetër. Ai ka një plan djallëzor për të larguar drejtorin dhe për të sjellë në RTS njeriu e tij të besuar. Për këtë ka dhënë aprovimin dhe ai atje lart. Por kush do të jetë kandidati i preferuar? Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Me zotin Gjuzi flas. Kujtim Gjuzi? Po. Kujtim Gjuzi ish deputeti i dal nga listat e Partisë Demokratike, kryetari karizmatik i Partisë Konservatore Shqiptare, aleat i ngushtë i Partisë Pensionistëve të Selami Jenisherit dhe padyshim një zë i fuqishëm në Parlamentin Shqiptar të viteve 2017-2021. Progres i madh është bërë nga flamuri pa shkop tek Gjuzi i parë, jemi në progres. Fjalimet e tij dhe debatet me kryeministrin Rama e kthyen deputetin Tironës në një simbol të betejave opozitare. Ne ju themi Edi Ramos, ne jemi këtu, ishim këtu, ne jemi më të mirët e më të mirëve nga ata që kanë qenë në këtë parlament. Ti je mbret, nuk të lëviz njeri nga froni, je mbret pa mbretri, po mbretje. Unë jam Erion K***i, drejtori zyrës e koordinimit e elitave pranë në Radio Televizion Publik Shqiptar. Të falenderoj për telefonatën, urdhra. Në zyrën tonë kam pritur një propozim nga lartë, bëhet fjalë për një post drejtues, do ishte mirë të takoheshim nga afër. Okej, okay, në rregull, shije. Mirë, agjenti ynë është i kënaqur nga telefonata. Hapi dytë do të jetë edhe më i rëndësishëm. Është mëngjesi të premtes së 4 shkurtit 2022. Agjenti dhe ish deputeti takohen për herë të parë me njëri tjetrin. Shëndetje, si jeni? Agjenti nuk ka kohë për të humbur dhe kërkon të shpalos me njëherë planin e tij djallëzor për të shtënë në dorë drejtimin e radio televizionit. Por zoti Gjuzi, si një zot shtëpie, më përpara do të ndëroj miqt. Në fakt agjenti në këtë orë zakonisht konsumon një ekspres, por ish deputeti është tepër i motivuar. Toni urdhërues lë pa fjalë kamarierën dhe pa tekst agjentin ton. Me njëherë agjenti i bindet urdhrit për ta nisur ditën me lëng portokalli. Kërcilja e duarve që bëre është mungesë e lëng portokalli. Tani është momenti për të diskutuar planin e mirë menduar. Apo ende jo? Unë e maj vetëm për gjithë, nuk e maj vetëm për buton, se e kom nonën për tone, babën Tiranës. Babën Lezo, nona ka inteligencë lindur, imaginoj ku i bashko këtë dyja, dhe këtën qaj i britit e. Pra, për balë ke një i brit. Këtu agenti blokohet dhe gradualisht, bije në një kompleks inferioriteti që entuziasmon zotin Gjuzi. Tani bëuni gati, pas pak qastesh, nis një seri leksionesh të papërsëritshme, të cilat nga ky moment do të rrisin nivelin e dijeve të secilit prej jush. As kujt mos e thuaj fal. Falit thuat bashortës, bashkëtuesës, të jumës. Okej. Ndoshta tani është momenti që agjenti të flas. Jo? Jo, ha? Po jo, sepse leksionet vazhdojnë. Ju këshillojmë të qëndroni ende të ngulur përpara ekranit dhe do të merrni informacione të vlefshme, të panjohura më përpara dhe gratis. Themu dy për shembull që këto flokët janë të mia. Nuk i kam të mbjella ose falsë. Në moshën 17 vjeçare, unë bija shumë të gjyshja. Gjyshja që është shtëpi përdhese. Dhe nga shtëpia përdhese merr myk organizmi. Dhe mykun organizmi zakonisht e sjell këtu ose tek meshkujt e sjell në kopsh. Pasi i rriti nivelin e erudicionit në vetëm 5 minuta, është radha e agjentit ton që të shpalos projektin e tij të ligë për të marrë kontrollin e radiotelevizionit shqiptar. Por ndoshta nuk është ende momenti i dur. Një informacion i klasifikuar posedohet nga kryetari i konservatorëve shqiptar. Ai ka në dorë shkatërimin e një politikani nëpërmjet një videoje erotike. Këtë informacion e ndan menjëherë me agjentin ton. Është më zëri figura, po këtu mund bën zhurmë 25 sekonda. A shifët dhe në kohë, në alpavit, në së këtyre, në në gjithë sekretarë. Përfundimisht, pesimi është krijuar. Agenti ka të gjitha sigurit se përball ka njeriu e duhur, me të cilin mund të projektoj të ardhmen e radio televizionit. Tashmë ka ardhur momenti i tij. Më thuaj tani kush është programi që më thjerë. Ka një propozim për një
pozicion për drejtor të televizionit publik shqiptar. Ky propozim ka ardhur nga lart. E kam pat arsyeshme për ju, keni edhe një konsiderat edhe pozitive edhe nga ndërkombëtarët. Jeni vendishëm për këtë dhe duhet një person që të sjellë një frymë të re. Dhe ndërsa agenti i misionit të pamundur pret që propozimi ta zërë në befasi zotin Gjuzi, duke qartë se llogarit janë bërë gabim. Me qetësinë, inteligjencën dhe maturinë e një shahisti të koeficientit LO, ai mendon disa lëvizje përpara. Nuk ka asgjë që ta befasojë një politikan rrace, as një propozim i tillë. Unë kuptoj shumë mirë frymën që do të përcjellë këtë moment kryeministri, se e kuptoj në se sa i ndau mund fitar. Dhe pasi ka pranuar më njëherë propozimin e agjentit ton, kryetari i Partisë Konservatore, tashmë me kostumin e drejtorit të Radio Televizionit Shqiptar, nis të projektojë revolucionin e institucionit mediatik që paguhet nga taksat e shqiptarëve. Ta bëjmë në televizionin tonë që gjithë to i ka haval 5.000 lekshen, 10.000 lekshen që ne japim të fatura dritave. Nuk punëm në stop, nuk ka rezultat, nuk më kërminit në telefon, në jetem shoku, se po të mi imaginuar me tonë në dorejshme dhe në jetë një ka mund bërë. Si si mund të theje gjithë të një, dhe dhe zhërë dhe dhe shkëshme, nëse unë bërë atje, oke, unë një bërë akim e drejtorit, e rëmë punë atë, po trojnë shtetit dhe bërë atë të kontrolojë. Reformatojmë të gjithë emisionit, emisionit drejtës, gjithë të hajnë drejtë, të dilim gjithë pa drejtë, më të pandre, më dhe në bërë, qa dhe bërë, flash lajmë, bramë, dhe dasëm, jo të rrimë në rutinën e më the tashtë standarde. Por ky është një leksion i radhës i politikanit të njohur. Agenti kërkon një platformë të detajuar të drejtimit të institucionit. Kërkesë që nuk mund ta kapë të papërgatitur kandidatin tonë. Do më duhet që të bëjë një program me 15 pika. Po pse 15 pika? Skuadra del në fush me 15 lojtarë. Dhe më thënë, 11 janë skuadra që zbretë në fush, 3 janë lojtarë që futen në fush, dhe bëjmë 14, i 15 ishtë trajneri që është në stadion. Gjëra tashmë po marrin drejtimin e duhur. Një pikë e rëndësishme e planit të agentit është përmbushur. Kujtim Gjuzi, politikani 63 vjeçar, Tironc dok me nën krutane, me një nivel inteligjence 5 herë më të lartë se mesatarja e burrave europian, ka pranuar të marrë në duar gigantin mediatik shtetëror. Forca, zoti Gjuzi, të gjithë ne jemi me ty. Dhe kështu, pas një litër lëng portokalli, premtimit për një radio-televizion konkurues me projekt prej 15 pikash dhe një videoje porno, agenti dhe kandidati për drejtor përshëndeten duke lënë takim pas 3 ditësh. Është e hënë, 7 shkurt, 2022. Korrekt si një i dashuruar në takimin e parë, agenti ynë pret në hyrje të radio-televizionit drejtorin e tij të ardhshëm, me të cilin do të diskutojnë projektin për reformimin e gigantit mediatik. A do të vi vallë? Po, më duket se po. I ja ku erdhi. Si e? Si do? Ikim pak në makinë, edhe flasim për gjë. Diskutojmë rrugën. I sprovuar me misione të pamundura, agenti nuk ka dëshirë të bëj publik biseda të tilla, kaq delikate. Në makinë dhe larg syve kurështar, dy protagonistët tan nisin një xhiro të gjatë rrugëve të Tiranës. Unë du me nisë me një falenderim shumë të madhë nga i lartë. E vlerësoj shumë që që e pritet ju pozitivisht propozimin e ti. E dhe të ambasadës Amerikane kam mirë pritë e mëntuaj. E ven konsideratë. E ven shumë konsideratë. Okej, pas falenderimeve nga AI lartë dhe bekimit të Amerikanëve, kryetari konservator rikthen në kujtesë kohët e harta kur dominonte jetën parlamentare të vendit tonë. 288 batuta. Ti futesh në batutë Tiranës. 288, pasi kështu. 288 dali atje. Me nga 4 minuta shumëzoi veti 0 lapsus. Sidoqoftë, karriera e politikanit të njohur numëron edhe një sukses tjetër. Për qafimin e konservatorizmit nga lideri historik i Partisë Demokratike Sali Berisha. Pak rëndësi ka nëse ka kopjuar ish deputetin Gjuzi. Po unë dhe morë partinë konservatore 0, sot këmë detyru Sali Berishën e ja gjithë opinionin e qëndrës gjatë thotë, ne do bëhemi konservatore, e këpëto që këmë bëhemi, në kusë të falim, që mëshë bëhemi. Dhe pas këtyre deklarimeve plot vetbesim, protagonisti ynë kalon me njerë në shpalosin e programit të paralajmëruar prej 15 pikash. Por në fakt... Programi është gati, do më thënë me 11 pikës si që lam. 11 pikës si që lam. Jo, zoti Gjuzi, jo. E kishim lënë ndryshe, ne kishim besim tek ju. Do më duhet që të bëj një program me 15 pika. Ky detaj nuk i shpëton as agentit ton që me një lëvizje të vetme, i jep shah, zoti Gjuzi. Nuk di pse më fiksu me 15 mu.
por askush nuk mund ta kap mat ish deputetin Tiranës. Ai e ka me njëherë përgjigjen të gatshme, një lloj si në betejat epike me 288 batuta në parlament kundër kryeministrit Rama. Kem 15 faqe, janë 3 rezerva, janë 3 njerëz që fillon dhe janë gjithë bashkë. Ndërhyrja e agentit këtë radhë, edhe pse e pa autorizuar, i vjen në ndim kandidatit potencial për drejtori i radiotelevizionit shqiptar. Por halli tashmë është tjetër. Në të tilla raste misia lihet më njan. Ka një detaj që duhet diskutuar sapo u mbyllur marrëveshja. Këtu Gjuzi është i prerë dhe i drejt për drejt. Sa është interesi? Çfarë pagese ka? Çfarë ka disponibël ky lloj pozicioni? Okej? Okay? Dhe unë bëj llogaritë mia. Dhe pas këtyre pyetjeve të shpejta, një llogari e thjesht, e bën agentin të kuptojë se pranë tij nuk është ulur një person aq lehtë për t'u rekrutuar. Unë kam merrën te portofoli im. Nuk më duhet portofoli jap. Tani do të flasim ne. Unë rri në shtëpi, shoh televizor dhe marr 783.000 lekë. Vjetra duke nejt, duke pa televizor, duke dhënë ndan, duke dalë në kran. Po, zoti Gjuzi, keni të drejtë, edhe në fakt, pas një karriere brillante politike, i meritoni plotësisht lekët e shqiptarëve. Ne ju ajapi me qejf të madh madje, por nuk e mendon as pak kështu agenti ynë. Ndoshta i trembur nga një kërkesë lart financiare në mendjen e ish deputetit, agenti për një moment bllokohet dhe harron misionin e tij sekret. Ndërsa ne presim me padurim leksionet dhe strategjinë e politikanit të njohur, na duhet që për 1 minutë e 32 sekonda të shohim fytyrën e habitur të zotit Kujtim Gjuzi, i cili me zi po pret të marr fjalën. Atë që nuk ja kishte bërë as kryeministri Rama në parlament, arriti t'ja bëj agenti ynë i misioneve të pamundura. Të pjesa e ekranit që të thashë të prekim si më njërën ishtë ikën dhe koha dhe oke, okay, unë të thashë që vlerësoj shumë edhe pjesën e këtyre fabula dhe... Me që dure ke pjesët televizionën dhe pjesës... Po, jam të heqë. Por në këtë rast si do të thonë që kemi edhe një porosi që do të shfaqemi edhe këtë pjesë, por pa thënë se për ku, do të thotë. Unë si Kujtim Gjuzi ndërkthehem fuqishëm për një ndryshim shumë të madh. Kuptoj, e kuptoj. Si e mendon, por ne nuk e di ke prekë pikat apo jo. Çfarë ndryshimi do të kemi? Se kanë çerën po, domethënë. Pasi nuk ka kuptuar asgjë nga diskutimi i agentit ton, zoti Gjuzi është hedhur direkt në kundër ofensivë. Dhe ku më mirë se sa në atë fushë për të cilën ka shpenzuar 3 net duke përgatitur platformën e famshme prej 11 pikash plus 3 lojtar rezervë dhe trajnerin e skuadrës. Radio Televizion Shqiptar nuk mund të bëjë qoka. Festivali i Radio Televizion Shqiptar për mua është qoka. Çdo gjë do riformatim aty. Dhe riformatimi vjen vetëm nëpërmjet një projekti të mirë menduar, i cili do të zbatohet në 110 ditë net. Kjo është CV-ja. Pra këtu trajneri. Për 110 ditë, ditën 111 nëse ti s'ke bën gjë, ç'do të jetë? Po ç'a vjen? Ja vjen. 110 ditë do ma lësh mua këtu. Mas 110 ditëve do më thosh mua X-s bën. Ka shanse të bëj se vita parë diku do filloj. Të lulishtja për para, do dhe e njerëzit që të vinë komplet lulishtja, kur të vinë të shofi në ropë lullë aty që si ka pa 60 vjetë, thonë që ka aty në dhe që ka në shurë. Ka arë drejtori i për që lullës, ka në bëjmë dalë nëse kushë boni. Dita e 111 do t'jetë dita e të vërtetës. Askush nuk do t'a ndalë Kujtim Gjuzin, të japë dorheqen nëse nuk ka përmbushur premtimin e dhënë. Dhe me njëherë pas këti premtimi, nisë shpalosja e detajuar e programit që do t'lërë pa fjalë agentin tonë. E fillojmë me programin i cili është i përgjithshëm, i shtjellosim si i përgjithshëm. Dhe këtu tash fillojnë të gjitha pikat një për një. Çfarë duhet bëjmë ne te lajmi? Çfarë duhet jemi ne në lajm? Si duhet jemi ne në lajmin e mbrëmjes? Unë fundjavë du të shoh çfarë do shoh. Do shoh vetëm sport, jo. Ditën e hënë do bëjmë politikë, se gjithë bëjmë politikë dhe ne duhet të konkurrojmë ata. Po ditën e martë çfarë do kemi? Ditën e martë ne do të kemi histori të mirë. Dhe pasi si një kirurg i mirë bëri ndërhyrjet me bisturi për ndryshimin e programacionit, politikani i njohur kalon më një herë në detaje të rëndësishme për imazhin e radiotelevizionit shqiptar. Është rekvizita atë? Shiko, e ke vukë të shalën të kujtim. Te televizionin nuk të shkon shalën, ne duhet kollarja. Ose një femër vjen aty edhe hap dekoltem deri këtu. Po, nuk kemi program seksi këtu, këtu jemi programin kombëtar. Ata drinë të shi vinë edhe me gjinës e shqyra. Pa ata nuk mund vinë me gjinës e shqyra nëse ne kemi një program konkurencë televizive për shemblë, historia. Por si pas ideve të qarta për dekolten dhe gjinset e grisura, kryetari i konservatorve shqiptar shpalos një urit e ti edhe në strategjin ushtarake. Le të mendojmë si një ushtarak. Në fillim, thotë, unë do pushtoj këtë zonën këtu. Si do shkoj këtu? Më duhet makina. Jo, me makinë shkëm, do të se kemi zonë me gjithë rrugën, është arretuar zonë. Po që më duhet? Më duhet një parashutist, një helikoptarë, të dëgjohën që anë të me e diga. Kemi një ushtarak edhe e merë zonën nëjë. Që bëne? Po më në parë shef rrëtë rrotull, këka, s'ka njëri. Po, thotë, për një të shonë. Dhe pas
kështu duhet çdo njeri të pushtoj vendin e vet punës. Okej, ne kemi besim tek aftësitë e zotit Gjuzi, por jo deri këtu. Mjaft vatra lufte kanë nëpër botë. Nuk na duhet një re. Ndoshta më mirë të flasim për strategjitë editoriale dhe rritjen e audiencës së gigantit mediatik shqiptar. Kur e bodi këtë, i thret të gjithë janë parashikuar aty. A thret Sali Berishën ka audiencë jalla. Po Sali hajde këtu. Ne nuk e di, po vini na aty. Edhe duhet vish këtu. Pastaj çfarë bëjmë ne? Gati emisionit përballen për Binça. Në atë që se kanë bërë televizionet sot dhe që e ditë vetëm njëra sfatos në anës Sali Berisha, kur ndodhi kjo, ne masit ndodhi, ta të nxjerëmi sukses, ne dhe dy vërse të shkrytëthemi, e, o që të sunë, se mërëm abdjansë më përmarë, ta njësë në hitë një abdjansë. Pas dy orësh bisedë intensive dhe 20 kilometrave nëpër rrugët plot trafik të Tiranës, Kujtim Gjuzi, kryetari i Partisë Konservatore Shqiptare dhe agenti ynë i misioneve të pamundura, përshëndeten për të ritakuar sërish pak ditë më vonë. Por më përpara, ish deputeti ka edhe një merak, të cilin mund ta zgjidh vetëm me atë lartë. Një takim e don me ju. Mos ja thuj këtë pjesën se duhet t'ia them atë, këtë pjesën e tenderimit, këtë pjesën e tenderimit. Edhe se tenderimi vret. Në të lartë. Aje me dhe ndimin dhe përta. E ndërsa ditët kalojnë dhe politikani njohur pret telefonatën e agentit ton, ky i fundit ka vendosur të vërë në provë durimin e tij. Por Gjuzi është një dhelpër e vjetër e politikës. Ai, si një mjeshtër i diplomacisë, hidhet në një sulm të papritur për agentin, duke nisur një fushat promovuese në media. Një nga këto tre kombëtarë ka kërkuar platformë. Ka kërkuar platformë, po. Domethënë, ta bëjmë lajm që së shpejti Kujtim Gjuzi mund të jetë drejtori i një televizioni kombëtar. Mund ta bësh. Zëzuzi thonë që madje ka oferta për të bërë një lëvizje alla Blushi nga politika në televizion. Dhe është një ofertë televizive. Televizive po, në televizion kombëtar është paraqitur një platformë me 11 plus 4 pika. Edhe unë kam dhënë 110 ditë. Nëse bën 110 ditëve nuk ndryshon kjo, po të që duham unë? Unë po t'isha në drejtim të kanaleve televizive. Ky bombardim mediatik jep me njëherë efekt tek agenti ynë, i cili bie prej presionit të një mjeshtri të vërtet të PR-it siç është Gjuzi. Nuk vonon shumë dhe ai vendos të bëjë lëvizjen e radhës, duke i dhënë fund pritjes ethshme të ish deputetit. Përgjigja falënderuese nuk vonon, e thjesht dhe diplomatike, tipike e një politikani race. Agenti tashmë është në prag të përmbushjes së detyrës. Misioni i pamundur nuk duket më aq i pamundur, por më parë duhet që mendja djallëzore të shpik një tjetër mesazh për të bindur mjeshtrin e politikës. Këtu agenti i misioneve të pamundura kërkon ndihmën e kolegës së tij, agentes X. Duket se heroi ynë konservator ka të gjithë yjet në favor. 2007-at po zbatojnë në mënyrë perfekte planin për të shtënë në dorë radio televizionin shqiptar. Ka mbetur vetëm pak kohë që Gjuzi ta marrë detyrën e re. Alo, përshëndetje zoti Gjuzi. Jam Albana dhe të kontaktoj nga Radio Televizioni Shqiptar. Përshëndetje. Ju njoftoj se sot në orë 11 kemi mbledhjen për prezantimin tuaj në televizion. Ju falenderoj për njoftimin që më bët. Mund të më jepni pak adresën e shtëpisë, ju lutem? T'ju marrim me shoferin. Për zotin Gjuzi, ka ardhur momenti i shumë pritur. Vetëm pak orë ndajnë nga nisja e punës për realizimin e planit 110 ditenet. Transformimi i radiotelevizionit shqiptar është thuajse në duar të sigurta, por për t'u ndjerë drejtor me të gjitha cilësitë, vajtësit duhet të vijnë me një herë në dispozicion. Unë kam dy takime pune juridike, po? Për para orës prandaj edhe shqiva me shefin. Pastaj një orë është takim aty besoj. Okej, okay, në rregull, shihemi atëherë në orën 9. Faleminderit. Është ora 9:00 e të premtes 18 shkurt 2022. Kujtim Gjuzi ngjitet në makinën e radiotelevizionit në rolin gati të zyrtarizuar të drejtorit të përgjithshëm. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes zoti Gjuzi. Nga Ludu. Mirë, bëna i donë këtu. Avash, avash. Opa. Ka mbetur fare pak nga momenti i rëndësishëm. Por më përpara, ai dhe sekretarja që në realitet është agentja jon X, por që ai nuk e di, duhet të kryejnë disa detyra partie. Do të shkojmë deri pranë drejtorisë së policisë së Tiranës, ku kemi pas një të ndaluar atë nga këta kandidatët që kemi pas ne dhe më duhet të jap një lloj mbrojtje kështu. Pastaj besoj se aty do ta kemi një orë punën më të. Një orë. Sekretarja i bindet pa më dyshje shefit të vit, por pa haruar se prezantimin e të tyr është prioriteti i ditës. Jemi në dispozicionin tënd për çfarë do që të duhet. Vetëm duhet të arrim në orar tek mbledhja. Pa merak se të presim ty të gjithë dhe. Pa merak. Shef Gjuzi ka një tjetër merak tani. Si një person gjithmonë korrekt me shkresat, ai kërkon që më parë të njihet me dokumentet e emërimit.
kjo shkresa, kjo vendimi, besoj se kam pritur dhe në zyrën tuaj. Po, patjetër, janë të gjitha gati, zoti Gjuzi. Do të shoh të gjitha përpara se sa. Po, sigurisht. Patjetër që do të ishini, zoti Gjuzi. Dosja është gati, e gjitha për ju. Tre fletë të punuara me kujdes nga agjenti ynë janë emrimi në detyrë që çdo person do të donte ta kishte. Gjiro e parë me makinën e re të vonë në dispozicion e ka entuziasmuar Gjuzin dhe kjo vërehet jo vetëm në mimikën e tij. Udhtoj me një mjet luksi besoj që nuk e kanë shansin gjithë shqiptarët. Kjo fare punë shefit tuaj edhe ju që punoni me të dhe korrektësisht. E ndërsa Foristrada e shefit të ri të radio-televizionit vijon rrugëtimin nëpër trafikun e Tiranës, agenti Ajon X bën një vëzhgim personal pa u konsultuar as pak me agentin tonë. Tani gjërat po ndryshojnë zoti Gjuzi. Le të shpresojmë. Do ndryshojmë padyshim. Kemi shëmbullin më të mirë këtu. Le të shpresojmë. Për fat të mirë, batuta ka dhënë efekt dhe përgjigja lakonike e shefit të saj të ri e reflekton më së miri këtë. Fytyra dhe buzëqeshja tetë e lumtur janë vërtet shpresëdhënëse. Tashmë, akulli është shkrirë. Si një mjeshtër i vërtet i joshjes, drejtori i ri i televizionit nisë të interesohet për varcën e ditë re. Çka keni studio? Mjeksi veterinare kam studiuar. Por sot jam sekretarja juaj dhe jam ndëruar shef. Shumë mirë. Sa ditë e bukur sot shef. Se fundjavë, njërë duket. Kemi mborritur në destinacionin e parë, atje ku shefi ka një takim partijak. Për para se të zbres nga makina, Gjusi lë porosit e radhës duke i dhënë besim të plot sekretare se cila është agentja X, por që aji nuk e di. Edhe njërë, ti e shefja kur mos t'je mu. Mirë? Mirë u prafshin? Prafshin. Kanë mbetur vetëm pak minuta nga prezantimi i drejtorit të ri të radio-televizionit shqiptar, ndërkohë që trafiku në Tiranë evonon e paksa eskortën. Ndjesa e sekretares për vonesën nuk është se pritet mirë nga shefi. Ndjes për vonesën, shef, por nuk na la policia aty dhe i ram disa herë rreth rrotull. Iku, kalon. Iku, kalon. Pas 14 ditësh operacioni intensiv, 6 orë biseda, 26 mesazhe dhe 20 faqe platform 110 ditore, momenti shumë pritur ka ardhur. Kujtim Gjuzi, 63 vjeçari tironc me prirje të theksuara konservatore, opozitari i betuar i Edi Ramës, është vetëm një hap nga marrja e detyrës më të rëndësishme të jetës së tij. Magjia është aty! Të presim e të shiojmë! Absolutisht me i mirin fush! Ja ka përcyer vinë e bardhë, se qëfar ndodhë të eksona? Qka po ndodhë këto, more? Po kjo nuk ka ndodhë në besoj në 3-14 vjetë e fundit! Por jemi ende edhe një shansë. Duhet të presim hapjen e zarfit. Çfarë surprize do të ketë për politikanin e mira betejave. Mjeshtri i negociatave politike po kërkon dëshpërimisht të kontaktoj agentët tanë, të cilët janë zhdukur parë në gjurmë, duke e braktisur shefin e tyre në një moment kaq delikat. Por me sa duket, ata po shijojnë të qetë momentin. Kanë kaluar plot 15 minuta pritje. Siguria i ka lënë vend konfuzionit dhe dyshimeve të para. Çfarë të ketë ndodhur vallë? Për ta marrë vesh të vërtetën duhet hapur zarfi, por konservatori më i njohur i Shqipërisë ende s'e ka vendosur. Mendojmë se është momenti të hapni zarfin, zoti Gjuzi. Hapni zarfin. Pasi e shep për pak çaste, si që shenjë fëmijë dhuratën e krishtlindjeve në orën 23:59 minuta, më në fund, uragani politikës shqiptare vendos të mësoj të vërtetën brënda zarfit. Musik.
Zhgënjimi dhe zemrimi janë përzier në një të vetme në qenjen e politikanit njohur. Mjeshtri i batutës dhe inteligjencës politike ka rënë pre e një kurthi të agjentit ton, i cili nga lokali përball po shijon triumfin. Zemërthyer dhe me shpirtin cop, Kujtim Gjuzi, zotëria i opozitës parlamentare, autor i 288 fjalimeve në parlament, hartues i planit 110 ditor për shpërtimin e radio-televizionit, më në fund është dorësuar. Po fundja nuk ka humbur ai, ka humbur giganti mediatik shqiptar. Vazhdo, zoti Gjuzi, vazhdo! Udhëtimi yt sapo ka nisur. Betejat të tjera të presin përpara.